Aftësirë në intervistës, ku sigurisht fokus do t'jenë studentët e mjekësisë, pasi është debat në fakt edhe në për komisione, çështja e diplomave të studentëve të mjekësisë, mbajtja e tyre 5 vite pas përfundimit të studimeve, për diskutuar për këtë çështje, unë kam kënaqësinë të kem në studio studentin e vitit të tretë të mjekësisë, Elio Ismaili. Faleminderit të shkënaqësi të kem në studio. Faleminderit juve që na jepni gjithmonë mundësinë për ta elaboruar, domethënë, shqetësimin tonë. Patjetër është një shqetësim jo vetëm juaj, por besoj që e prek gjithë shoqërinë ky vendim i Ministrisë së Shëndetësisë në bashkëpunim me Ministrin e Arsimit dhe qeverinë. Si e shikoni? Me thënë të drejtën, fakti që ka kaluar deri, domethënë, ka avancuar në debate. Projekt ligji ka shkuar tani deri në shkallën e fundit, në hapin e fundit që është nesër, që neve me thënë të drejtën po mbahemi shumë pas asaj shpresës se vetë presidenti i Shqipërisë nuk do ta dekretoj, por nuk ajo që do me thënë po bëjmë neve është maksimumi për të dëgjuar nga populli, nga pacientët tanë të ardhshëm. Shpresojmë që t'na kuptojnë, t'na mirë kuptojmë, t'a kuptojnë pjesën që nuk jemi kundër ofrimit të shërbimit për ta, po jemi kundër kufizimit të drejtave tona si individ, kundër diskriminimit që na bëhet, kundër presionit psikologjik në cilin vendosemi, sepse kemi qenë edhe gjetën një periudhë shumë strategjike në fakt, tamam periudhën e sezonit të verës, ku ne si student ishim me provime nga njëra anë, nga ana tjetër kishim stresin e çfarë do bëhet, u bën këto diskutimet, dy takime të shkurtra, u dhanë si ide nga ministret, u kundërshtuam domethënë nga vetë studentët, madje në takimin e dytë kemi pasur një pjesëmarrje masive. Kërkuam vetëm të kishim një takim me ta, ata kërkuan nga ana tjetër që të ishim vetëm viti pari, dyti, tret, mirë po ka pasur pjesëmarrje nga të gjitha vitet, sala ka qenë mbushur plot, kundërshtimet kanë qenë nga të gjithë studentët, dhe jo siç pretendojnë dhe propagandojnë se pjesa më e madhe e mbështet projekt ligjin, është gabim, është totalisht gabim, unë mund të dal ta provoj kur të doni, po me vetë studentët, unë jam vetë si përfaqësues i një grupi të vitit të tretë në mjekësi dhe të paktën 30 vetë sa janë aty të 30 janë kunder. Dhe të njëjtën gjë po më thonë edhe personat përfaqësues të tjerë të grupeve të tjera. Kështu që nuk ka se si të dali shumica që është pro këti projekt ligje, është domethënë komplet propagandë, komplet. Elio, si erdhi ky vendim pra tek ju, si student, si fillim? Tek neve fillimisht në prill u flitej në për media që do bëhet diçka në lidhje me studentët, me diplomat, përmendeshin, domethënë këto fjalë kyçe, mjekësi, diplomë, etjere, etjere. Mirë po, neve me thënë të drejtën nuk treguam indiferent. Dhe kjo është një gabim që e kemi në base të gjithë si shoqëri që e kultivojme dhe prandaj jemi dhe të këqinte vetes tonë. Sepse tregojmë indiferent. Ata na dhanë një farë shenje që do bënin diçka. Nuk ja vum veshin, gabimi ynë. Pastaj, në qershor, filluan duke bërë këto takimet, bën një takim të papritur me studentët e vitit 4 dhe të 5, ata kanë qenë të shokuar nga çfarë kanë dëgjuar në mbledhje. Fill pas asaj mbledhjeje u shpërnda në rrjetet sociale, u bë mediatike sekuencat e asaj mbledhjeje. U kërkua nga ne për një mbledhje të dytë, u realizua, nuk doli asnjë video nga ana e qeveritarëve në lidhje me këtë çfarë u diskutua në takimin e dytë, sepse u kundërshtuan. Dhe kjo, do me thënë, dhe një ditë bukur pastaj ngrihemi në Peskorrik dhe vetëm shohim që u bë, u marë, u vazhdoj ligji, do me thënë, projekt ligji nga këshilli ministrave, tani mori rrugën e komisioneve, etjere, etjere, më kupton, edhe neve na është dashur që përveç studimeve, përveç provimeve, të kemi një sy gjithë kohës, të kryojmë gjithë kohës një farë kohë, edhe për informacione juridike, informacione ekonomike, pra nga të gjitha këto fusha me cilat lidhet problemi ynë. Sepse po diskutoj për tarif,
Po diskutohet për të drejta, kushtetuse, antikushtetuse, po diskutohet për administrim të vetë universitetit, kush ka kompetenca, universitetit nxjerrë tarifën dhe të përcaktoj metodologjin, apo ka kompetenca këshilli ministrave, më kupton? Pra, të gjitha këto, na janë dashur që neve të ndajemi në mini grupe, të jemi të organizuar, pa. Dhe gjithse cili të kërkoj edhe në një fush tjetër përveç mjekësis, informacione. Kemi bërë edhe tip investigimesh, në thonjza, të gjithë studentët, kolegët, miqtë e mi, që i kam në rrethet e Shqipërisë, kanë qënë gjithmonë të gatshëm, të bëjnë qoftë edhe një video, një foto të gjëndjes qendrave shëndetësore në përrethe, ti tregojmë hapur, ti pranojmë hapur se në çfarë kushtesh dhe për çfarë po flasim ne, çfarë po kërkojmë ne si student. Sepse nuk po bëhemi ndoshta pak të lodhshëm për veshin publik. Tek pjesa kur themi duam kushte, duam kushte, duam kushte, por nëse më lejoni, unë mund t'ju a konkretizoj se për çfarë kushtesh po flitet. Po, po. Fillimisht po flitet për kushtet në universitet. Salat kanë probleme të jashtëzakonshme, laboratoret janë vetëm për figur, futemi 30 vet dhe thot rri aty te dera ose aty në fillim të salës, të të tregoj, vetëm të të tregoj se si bëhet një agargjaku, po ja fuskot, si bëhet një agargjaku, vetëm shikojeni, kaq. Nuk e marr unë si student që të ulem, gjithse cili nga ne të ulet, po. Në karige, në tavolina, të marim një agargjak, të mbjellim një kulturë, po themi se e mora si shëmbull të laboratorit të mikrobiologjisë, për shëmbull. Nuk ulemi që të mbjellim një kulturë, po themi me një bakterë, po çfarë bëhet, vetëm e bën vetë laborantja në dorë, ne tjerët shohim dhe kaq. Tani, absolutisht, neve mjeki jemi dhe vetëm mjafton, po themi, në parim, në fund fare mjafton vetëm të dim parimin, të dim se si është procedura e tjetër, po minimalisht, për çfarë po e mbajmë atë laborator, kur neve si student nuk po e përdorim, dhe për çfarë po më thuhet mua që ti po më harxhon në vit 6.780.000 lek, po? Kur unë, ti s'më jep mua një agargjaku që ta mbjell vetë. Më kupton çfarë do të them? Pra, këto janë pikërisht janë absurde çmimet, kushtet në cilat neve punojmë, ndodhemi. Neve të vetmen gjë që kemi janë ato leksione që me thënë të drejtën një pjesë e mirë e pedagogëve kanë ato PowerPoint-et e tyre, kanë ato prezantimet e tyre, bëjnë. Nuk them se nuk bëjnë, ka dhe nga ata që nuk japin maksimumin, po këto nuk është çështje për të diskutuar, sepse ky fenomen haset në të gjithë universitetet. Nuk është vetëm problem, nuk është diferencues tek ne. Tek ne ajo që na diferencon është e para njëherë botimet e vjetra të librave bazë, me cilat neve udhëzohemi për të përgatitur në një lëndë të caktuar. Një kohë që edhe teknologjia ka avancuar. Mjekësia është një shkencë çdo ditë. Kemi update-et të reja dhe update-et të reja neve i marim vetëm përmes rrjeteve sociale, TikTok, Instagram. Nuk kemi një libër që është i updateuar së fundmi. Qoftë edhe 2-3 vite më parë, nuk ka problem. Thjesht të marim ato që është gjetur deri në momentet e fundit. Gjetjet më të reja. Nuk e kemi këtë gjë. Na duhet, do më thënë, na bie në kurriz neve si student që të hulumtojmë, të kërkojmë për PDF, për libra elektronik, në për sajtet të ndryshme, sepse biblioteka online nuk funksionon, nuk hapet. Biblioteka që ndodhet tek fakulteti ynë është një biblioteke vogël, më e vogël se sala ku ndodhemi këtu aktualisht. Maksimumi 30 vet mund të futen. Ato nxorën, pastaj propaganduan edhe në përfaqet, në për Instagram, Facebook, sikur i kishin updateuar kompjuteret, në fakt ishte një gënjeshtër. Se kishin bërë me Photoshop, dy kompjutera, nuk ka sesi në të njëtën ditë të kenë data të ndryshme, orë të ndryshme në ekranin e tyre në desktop. Apo të ecin dhe të përdorin, do me thënë vetë qarku i tyre të përdori Windows 11-ën e tjere tjere, janë Windows 7-a ose më pak. Pra, gjithë kjo propagandë, të gjithë këto mjete, vetëm si e si për të devijuar opinionin publik dhe për të na etiketuar neve, sepse me të drejtë edhe vetë pacientët
me të drejtë edhe vetë populli thot, o, mama, po pritash i ti, hajde na shërbe për 2 vite, për 3 vite, pse do t'i kësh me vrapti, ku do të shkosh ti? Nuk po flasim vetëm për të ikur jashtë. Mos na kish kuptoni te kjo pjesë. Nuk po flasim vetëm për të ikur në Gjermani, se ajo është më e lakuar e tjere, tjere. Dhe me thënë të drejtën, pjesa prira më e madhe studentëve që ikin, është drejt Gjermanisë. Ama, neve nuk po diskutojmë këtë, neve në protestat tona duam minimalisht të jemi të lirë edhe brënda vendit tonë. Nëse unë nesër pas nesër si mjek, dua që të konkuroj dhe konkuroj në portal, më del mua po themi, supozoj që të punoj në ndjes për shembullin, e kam vetëm për efekt shembulli, ku di unë në Pogradec ose në Shkodër, nuk e di, në një shtet, në Bulqis. Më falë, në një qytet, po. Në Bulqis, është një qytet e vogël e njoh shumë mirë, po, në Bulqis. Supozojmë se më del për në Bulqis, nuk dua, nuk kam qef, nuk më përshtaten kushtet, nuk e di, thjesht është zgjedhje ime personale, më kupton çfarë dua të them. Nuk më duhet të shkosh atje, të shërbesh atyre qytetarëve. Po, ta është po bëj avokatin e djallit. Po, absolutisht. Po, që mos po, e bëjmë... Po, e kuptoj se çfarë po tentoni. Se nuk do që të shkosh për shembull atje. Sepse çfarë ty nuk të pëlqen nga kjo qytet? Nuk e di, për shembull, un personalisht supozoj, nuk më pëlqen, po themi, të shkoj në një vend malor, të shkoj në një vend me klim tjetër, të shkoj në një vend ku nuk po, nuk ndihem komfortabel. Absolutisht që ka, absolutisht që shkoj atje, nëse ti nuk shkon. Absolutisht që ka student, ka kemi, domethën 300 veta të paktën vetëm viti im. Dhe kemi 300 veta nga rrethe, pra vim nga rrethe dhe nëse unë do vija personalisht nga Bulqiza, do ta kisha më të thjesht të punoja, të kthehesha prapë në Bulqiz dhe të punoja si mjek atje, të jepja kontributin tim si mjek, ndryshe nga një person tjetër që është nga Tirana, ka lindur në Tiranë etj. Etj. Kjo gjë është përcaktuar në relacion. Pra, vendosje si pas prioriteteve etj. Etj. Por, nuk është domethënë pik ku të kapen, nuk e gjej dot domethënë të përshtatshme nga ana e qeveritarëve që të kapen dhe të thonë që shiko, neve do të ta kufizojmë ty lirinë edhe brenda vendit të lëvizësh, përveç se do të të mbajmë ty diplomën, do të të kufizoj edhe të lëvizësh brenda vendit, do të them vetëm aty ku të them unë, se nuk është vetëm ku është nevoja. Unë këtë e mirë kuptoj. Si student, si mjek i ri, e mirë kuptoj që të gjithë vend, po themi të gjithë qytezat, qytetet janë të mbushur plot me mjek, edhe vetëm Dibra, po themi, ka ngelur pa mjek, vetëm ajo, po supozoj. Absolutisht që unë, nëse unë dua punë, dhe i them vetës që po, do punoj, më duhet të hy tashi në profesion, absolutisht që do shkoj, pa tjetër, absolutisht që do shkoj, absolutisht që do bëj disa kompromise me veten time, por në momentin kur ti ma vendos mua me... Me detyrim, aty nuk e pranoj dot, sepse ti po tenton po merë kompetenca më tepër se ç'duhet. Në qartë. Do më thënë, jemi në një shtet demokratik, jetojmë në një vënd ku se cili duhet të respektoj hapsirën e njëri tjetrit, lirit e njëri tjetrit. Liria ime, do më thënë, përfundon aty ku fillon e jotja. Nuk duhet të tacënoj unë lirin të ndër. Ju keni bërë një kërkesë që të ishit pjesëmarrës në komisionet ku po diskutoj pikërisht për diplomat që do t'ju mbaheshin, po, bas përfundimit e studimeve. Çfarë ndodhi në atë komision, çfarë është vendosur? Fatkeqësisht, e thash edhe në hyrje, komisionet e kanë kaluar projekt ligjin, do të thënë ky është rezultati, pa, përfundimtar. Nesër pritet të votohet në parlament? Nesër, po. Çfarë do të ndodhë nesër me studentët? Nesër në studentët të kemi... Do ketë pra një reagim para pritës? Po, pa tjetër. Neve, nesër... Kemi ftuar edhe përmes rrjeteve tona sociale, prindër, shok, shoqe, student, kolegë tanë të stafit mjekësor, të fakulteteve të ndryshme, si që janë stomatologjia, farmacia, infermieria, shkenca teknike, etjere, etjere. I kemi bërë një thirrje të madhe dhe gjej edhe këtu mundësin për ti bërë një thirrje të madhe që të na bashkohen, sepse nuk është problemi për nëse flasim për studentët, nuk është problemi që po na ndodh vetëm në mjekëve, do ju vi radha dhe atyra, absolutisht. Qeveria e ka parë dhe e ka studiuar atë kaosin që u shkaktua nga gjithë studentët nga protesta e 2018-s, kur ngritën të gjithë një herësh, dhe absolutisht nuk ka shanse që
të tregojnë aq të patakt dhe ti tu avendosin këto kushte siç po na kushtozojnë neve, ti kushtozojnë edhe universitetet e tjera absolutisht do e bëjnë me radhë. Dhe nëse shkel njërin, ke mundësi të shkel, nëse shkel të parin, ke mundësi të shkelësh të dytin dhe kështu me radhë pastaj. Efekt bumerang. Dhe është njësoj sikur tani domethënë fillon edhe kryhet edhe ajo fenomeni dhe ai inati me studentëve me njëri tjetrin. Sepse nëse mua nuk më mbështesin dot vet stomatologjia, farmacia e tjerë dhe më pas fakultetet e tjera që s'kan lidhje me mjekësin. Në momentin kur ju vi radha atyre, do kem edhe unë pastaj natin tim personal, nuk du të bëjt keqin, po, thjesht po them që mund të ndohë si fenomen mes nesh, si student. Në më thënë, do kemi natin, neve që u shkelim, do themi po shiko se neve kur thirëm ty, ti nuk na erdhe, nuk na mbështete. Kështu që s'kam pse të ngrije mund tani, që u shkela, që e firmosa u detyrova ta firmos kontratën, etj. Që të ndihmoj ty tani në kauzën tënde. Prandaj, shumë e rëndësishme dhe pjesa e solidarizimit, solidaritetit, të dëgjohemi, minimalisht opinioni publik të futet në për rrjetet sociale, të informohet më mirë, të përveç burimit mediatik, burimit të vetë rrjeteve sociale të qeveritarve, minimalisht të shikojnë edhe rrjetet sociale të studentve, pra të shohin edhe anën tjetër të monedhës, anën tjetër të historisë, çfarë po kërkon qeveria dhe ku po synon qeveria, dhe çfarë po kërkojnë studentët dhe ku qëndron problemi me këta studentë. Kjo është domethënë. Po të premten, është paralajmëruar dhe një tjetër protest, më mos gaboj, të premten? Sa i bie data të premten? Domethënë, sot jemi data 16, 17, 18. Në datë. Apo e keni... Jo, neve në 20 korriku. Neve vetëm për 20 korriku në kemi elaboruar. Një vetëm protest. Një protest pra, për 20 korriku në 2023. Me njerë pas miratimit, le ta themi, në parlament që në orën 9 të mëngjesit, do jemi për para parlamentit. E qartë. Të gjithë bashkë, vetëm bashkë mund të bëjmë këto, nuk mund të bëjt do të vetëm unë. Nuk e bëjt do të i vetëm. Pa tjetër më duhet ndihma dhe gjej momentin për ti, për t'ju lutur të gjithë atyre që na ndjekin, që të na bashkohen. Kësaj herë kam unë nevoj si student që të më ndihmojnë, që të më përkrajnë, që të ngrejmë zërin bashke dhe minimalisht t'i themi t'a frenojmë dekretimin e këti projekt ligji dhe hyrjen pastaj në fuqi. Do ndihem shumë mirë në qofë se vinë, do më thënë edhe më mbështesin. Dhe do ua kemë për borç, absolutisht unë personalisht i rëflasë. Do e ndjej si borç pas taj publik. Elio, qëfar pritet të ndodhë, ose qëfar strategjie të paktën keni ju si student të përdorni nëse qeveria e miraton këtë projekt ligjë? Është skenari që neve nuk duam. Është skenari që... Se ka pa tjetër edhe një... Po, pa tjetër. Është skenari që do sjelli shumë kaos. Kjo njëherë pak, por e sigurt. E para njëherë në mënyrë të me njëhershme do fillojnë procedurat për në gjykatën kushtetuse. Çështja do kaloj në gjykatë kushtetuse. Shpresojmë pastaj që gjatë rrugës të... Neve do qëndrojmë bashkë, ne njerë të studentë, të mjekësisë, absolutisht që do qëndrojmë bashkë. Kjo është e sigurt. Vetëm se kemi nevoj edhe për mbulim më të gjërë, kemi nevoj për popullin, për pacientët tanë të ardhshëm, që të na mirë kuptojnë. Pas gjykatës kushtetuse në 2 tetor, sepse nga 20 korriku dhe në 2 tetor, gati 2 muaj janë që i ndajnë. Me njëherë, neve kemi paralajmëruar dhe po e them edhe unë tani bojkot. Të shohim se sa do ju vlej kontrata e qeveritarve nësa ajo nuk firmoset nga askush. Ose minimalisht nga 80% i studentve. Të shohim se sa efektive do jetë. Do na detyrojnë që neve të humbim një vit, ta bojkotojmë fare një vit, por më mirë të humbë një vit dhe të ndihem i lirë në shtetin tim, se sa të rri 3 vite dhe të jem gjithë kohës i kufizuar, do më thënë të jem një robot, ku më thuhet do punosh këtu, shpinta kemi gjithë këtu, ke këto të ardhura, ke këto bonuse, si janë bonuse, ato janë rimbursime, ke këtë, ke atë, do më thënë të më përcaktosh jetën edhe unë vetëm të bëja atë që qeveria do. Se nuk është puna qëfar do populli, populli do shërbimin kaqë,
nuk do gjë tjetër, nuk më kufizon mua populli. Nuk është populli problemi për mua si student. Problemi është qeveria që po tenton. E qartë. Elio, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Edhe për këtë sqarim, të paktën jo vetëm për studentët, por edhe gjithë qytetarët, shpresojmë që të bëhet më e mira për ju. Shumë faleminderit.